Siç tregohet në hadithet e profetit alayhi salatu wassalam, gjëja e parë që do të bëjë njerëzit inshallah na e bën Allahu mbar, na e bën Allahu xheleshanu kizmet që të jemi prej banorëve të xhenetit, Zoti na fal, na mëshiroft e na begatov të gjithëve. Gjëja e parë që do të pyesin me njëri tjetrin mbasi janë ringjallë, mbasi janë gjykuar dhe kanë kaluar dhe tmerret e ditës gjykimit. Banorët e xhenetit do fillojnë të pyesin njëri tjetrin me çfarë evitove faljen e Allahut, me çfarë evitove xhenetin e Allahut, me çfarë evitove begatinë edhe përjetësinë te Allahu xheleshanuhu. E siç tregon profeti alayhi salatu wassalam, dikush prej tyre kishin tregtar. E sa herë që vide në një që s'kishte ose që ishte ngushtë, i thoshte atyre shitësave ti, punëtorëve ti, i thoshte toleroni, toleroni këtë se është fukara. Këti vej qik më tepër në peshë, s'ka gjë se si që falim, ne do na fali Allahu, Allahu e fali. Ndërsa na ditë tjetër profeti alayhi salatu wassalam ne na ka njoftu se dikë e fali Allahu xheleshanu, sepse duke kalun rrugë pa një pengesë në rrugë, një papastërti, ose diçka që kishte pengur rrugën për njerëzit dhe tha për hatër të Allahu, tha unë do ta heq këtë, nuk e pa askush, vetëm Zoti e pa. E falenderoj Allahu xheleshanu me mënyrën siç dia i falenderoj, thot profeti alayhi salatu wassalam, fe sheker Allahu lehu. Allahu e falenderoj dhe ju tregu mirënjohës dhe vetëm për atë vepër dhe për qëllimin e madh që kishte, që mi boj mirë njerëzve megjithëse askush nuk e shifte, Allahu e futim xhenet. E voni vetëm për hatër të Allahu xheleshanu. Ndërsa dikush tjetër thot profeti alayhi salatu wassalam, ishte një person i cili kur nda nga dynja u nda me shahadet duke thënë fjalën la ilahe illallah. Të tillët i fal Allahu xheleshanu, i fut mëshirën e tij në xhenetin e përjetësisë. Një tjetër i kishte dhënë ujë një kafshë, një tjetër kishin xhymert i madh dhe bujar i madh, kishin ndihmu. E sa herë që ndihmonte ata që nuk kinin, bënin dua për të, e thot vallahi, thot mpa Allahu me mirësinë dhe begatinë e tij, e me duan edhe me lutjen që bënin ata cilët i ndihmoja, thot mpa Allahu xheleshanu e fitova faljen e Allahut. Dikush tjetër fitoi me agjërimin e tij, dikush fitoi me namazin, me përkushtimin e tij. Dikush një ditë në lutjen e iftarit i kishte lutur Allahun xheleshanu me shpirt e me zemër, ajo u bë shkak që ty në xhenet. Dikush tjetër kishin për xhuma, kishin një gjuhë hoxhën duke fol për pendimin, për rrugën e Allahut. Thot dola, thot edhe u pendova. U pendova me gjithë shpirt, lotët më shkuan për Allahun xheleshanu, e Zoti më kish fal për atë vepër, e më futi në xhenet. E dikush tjetër kish pa një sprov që ishte sprivu dikush me një aksident ose me diçka tjetër, ishte bose bep, ishte kthy ke Allahu me shpirt e me zemër, duke tregu gjithë secili shkakun e faljes Allahu xheleshanu, kush ishte bose bep nga veprat e mëdha që i kishte fal Allahu xhelaluhu. Të gjithë gabimet e dynjasë dhe mëkat dynjasë i futim xhenet.